Mesaje e ditas. Përshëndetje dëgjues të Radio Zgjallja, do të flasim edhe sot në mesazhin e ditës që na përcjellin leximet nga shkrimi i shenjtë, shkëputur nga Ungjillo Lukai, kapitulli 9, vargjet 44 deri në 50. Ju vini në veshët tuaj këto fjalë, sepse i biri njeriut do t'u dorëzohet njerëzve. Po ata nuk e kuptonin këtë fjalë dhe ishte e fshehur prej tyre që të mos e kuptonin dhe kishin frikë ta pyesnin për këtë fjalë. Pastaj hyri një mendim tek ata, cili vallë nga ata ishte më i madh, edhe i suj kur pa mendimin e tyre, zuri prej dore një djalë dhe e vuri pranë vetes së tij. Edhe u tha atyre, ai që të pres këtë djalë në emrin tim, mua më ka pritur, dhe ai që të më pres mua, ka pritur atë që më dërgoi mua. Sepse ai që është më i vogli ndër gjithë ju, ky do të jetë më i madh. Edhe Joani u përgjigj e tha, Mjeshtër, pam një njeri që nxjerr djajt në emrin tënd, dhe e ndaluam, sepse nuk vjen pas bashkë me ne, dhe Isu i tha, Mos e ndaloni, sepse ai që s'është kundër nesh, është bashkë me ne. Në këtë pjesë të ungjillit që lexuam, Krishti na jep disa mësime, por sot në këtë mesazh të ditës doja të ndalonim te një prej vargjeve ku ai na thot: Ai që e pranon këtë fëmijë të vogël në emrin tim, më pranon mua, dhe ai që më pranon mua, pranon atë që më dërgoi mua. Për të kuptuar këtë thënie të Krishtit, doja të ndaja me ju një histori. Në njërën nga legjendat e vjetra gjermane, ne lexojmë tregimin e më poshtëm. Një herë në mbrëmje, në prag të Krishtlindjes, një fshatar i varfër po nxitonte nga puna për në shtëpi për të ngrënë darkën e thjesht me të cilën familja e tij po përgatitej për të nderuar festën e madhe. Pa pritur, në pyll u dëgjua një rënkim i përvajshëm, i ngjashëm me të qarat e një fëmije. Duke vështruar për rreth vetes, fshatari pa në tokën e ngrirë në një pemë një fëmijë që po qante me lotë të hidhur, i erdhi keq fshatarit për këtë vogëlush të hedhur pa kujdes në pyll dhe pa u menduar gjatë e mori në duar dhe e çoi në shtëpi, në kasollën e tij të mjerë. Gruaja dhe fëmijët po e prisnin atë me padurim, pasi kishin përgatitur gostinë e varfër të Krishtlindjes. Hyri fshatari në kasollën e vet, ja dha barën e vet gruas dhe i tha: "Ne kemi një gosti të varfër. Mezi na mjafton edhe neve vetë, por unë të solla ty një mik, me të cilin ne do të ndajmë darkën tonë. Unë nuk mund të alia në këtë fest fëmijën e hedhur në rrugë, të uritur dhe të mërdhirë, i gjori me të qarat e ti ma këputi shpirtin. Mere, ngroja atë dhe ushqeje, ne do të japim streh ati të paktën sa për të kaluar natën e sotme." Fëmija, i pranuar me dashuri, hëngri bashkë me familjen e varfër, rreth tavolinës së shtruar me pak gjëra. Dhe pa pritur, kasollja e varfër u mbush me dritë. Mbi kokën e fëmijës u shfaq një shkëlqim. Fytyra e tij u ndriçua nga një dritë jo toksore. Ai ngriti dorën duke bekuar familjen e pushtuar nga një abi e nderuar. Ishte vetë Krishti, vogëlushi i përjetshëm, që ishte shfaqur nën pamjen e një fëmije të varfër të përvuajtur. Legjenda natyrisht është e trilluar, por në të ka një mësim edhe për ne. Nën pamjen e njerëzve të varfër, të përvuajtur, fatkeq, Krishti dhe tani troket në shumë dyer, dhe duke pranuar ata, ne pranojmë vetë shpëtimtarin. Sa të kujdesshëm duhet të jemi ne pra, në marrëdhënie tona me këta njerëz, me sa vëmendje dhe dashuri, duhet të trajtojmë çdo njeri që kërkon ndihmën dhe përkrahjen tonë. Le të shikojmë në secilin prej tyre të dërguarin e Krishtit, dhe duke e rrethuar atë me dashuri, ne do të marrim bekim nga lartë. Krishti do të pranoj vetë nga ne në personin e njërit prej këtyre vogëlushëve gjithçka që ne do t'i japim atij nga shpirti.
Pra, një nënvlerësim ndaj një personi tjetër, ai është një nënvlerësim ndaj vetë Krishtit. Nga në fund të këtij mesazhi, ne nuk duhet të harrojmë asnjëherë që të gjithë jemi krijuar sipas imazhit dhe shëmbëtyrës së Perëndisë. Dëgjuat mesazhin e ditës.